ditët e fundit, debatet janë shtuar në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Së fundmi Gjesti ka debatuar me Laertin dhe her pas here u përmend puthja që kanë pasur mes tyre, gjatë kohës kur ata u veshën si femra. Gjesti i pyeti aktorin nëse po e kuptonte pasi disa herë i ka thënë analfabet. Banori i Bremedis nuk ka interes për të, madje i tha se e ka kuptuar se aktori donte ta puthte dhe herë të tjera. Laerti po më kupton çka po flas për herë të parë, vetëm fjalët e këqija, se për të tjerat më thot çfarë the, çfarë the s'po të kuptoj, analfabet, ju drejtua Gjesti me ironi. Të ha unë ty frizurën, ti ki qef me m'puth sërish, por unë nuk kam qef me ty, vazhdoj ai. Laerti nga ana tjetër ja ktheu, larg qoftë, se ti nuk kupton kur është loja loj, ti mendon se duhet të kem lidhje me ty seriozisht, më vjen shumë keq, e ke treguar veten, ke tentuar dhe 2 herë të më puthësh dhe me zgjat puthjen, i ke videot, tha në fund Gjesti, duke sjellë mjaft polemika në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, por edhe jashtë saj.